O ju njerëz a jeni zgjuar Na ka ardhur muaji i bekuar Na ka ardhur muaji i Kuranit Muaji i shenjtë i Ramazanit Zgjohu në syfyr me bismila Bëje ti nijet Vetëm për Allah Dita mirë ka për të të shkuar Ramazanin duke agjëruar. Zgjohu në syfyr Me bismila. Bëje ti nijet Vetëm për Allah. Dita mirë ka për të të shkuar Ramazanin ti duke agjëruar Ke durim ti vetëm disa ditë Ramazani vjen një herë në vit Merr abdes dhe fale sabahun Dërgoje në vend fjalën e Allahut. Dërgoje në vend fjalën e Allahut. Është e thjeshtë nuk është vështirë Sa të mundim ne të bëjmë mirë Ky muaj na sjell pranverën Njëri tjetrit ne t'ja hapim derën. Prite iftarin Përplot me gëzim, bën dua për veten dhe për të gjithë. Ky muaj ka hijeshi, ka knaqësi, plot njerëz në shtëpi edhe në xhami. Falemnderit o Allah i lartësuar. Me prit këtë muaj na e ke mundësuar. Vetëm ty o Allah ne të adhurojmë Dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Falemnderit o Allah i lartësuar me prit këtë muaj na e ke mundësuar vetëm ty o Allah ne të adhurojmë dhe vetëm prej teje. O ju njerëz a jeni zgjuar Na ka ardhur muaji i bekuar Na ka ardhur muaji i Kuranit Muaji i shenjtë i Ramazanit Zgjohu në syfyr me bismila Bëje ti nijet Vetëm për Allah Dita mirë ka për të të shkuar Ramazanin duke agjëruar. Zgjohu në syfyr Me bismila. Bëje ti nijet Vetëm për Allah. Dita mirë ka për të të shkuar Ramazanin ti duke agjëruar Ke durim ti vetëm disa ditë Ramazani vjen një herë në vit Merr abdes dhe fale sabahun Dërgoje në vend fjalën e Allahut. Dërgoje në vend Fjalën e Allahut. Është e thjeshtë nuk është vështirë Sa të mundim ne të bëjmë mirë Ky muaj na sjell pranverën Njëri tjetrit ne t'ja hapim derën. Prite iftarin përplot me gëzim. Bën dua për veten dhe për të gjithë. Ky muaj ka hijeshi, ka knaqësi, plot njerëz në shtëpi edhe në xhami. Falemnderit o Allah i lartësuar. Me prit këtë muaj na e ke mundësuar. Vetëm ty o Allah ne të adhurojmë dhe vetëm prej teje Ndihmë kërkoj. Falemnderit o Allah i lartësuar me prit këtë muaj na e ke mundësuar vetëm ty o Allah ne të adhurojmë dhe vetëm prej teje.